Konsumatorët në pjesën veriore të Mitrovicës, që furnizuheshin nga termocentralit dhe korporatës energetike të Kosovës, si pas koordinatorit Visar Azemi nga konsorciumi Kosovari Shëqërisë Civile, për zhvillimin e qëndrueshmëris nuk e kam paguar energjin elektrike të shpenzuar as njëher nga pas lufta. Pjesa veriut ka telashe gjata, faktikisht ka një kohë që ata janë shkëput nga jurisdiksioni i Republikës Kosovës, dhe jo vetëm energjia, po shumë shërbimet të cilat janë ofruar atje nuk janë paguar nga popullata e pjesës veriore. A i tha se këtë çështje e ka vështirësuar edhe dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Pra, këtë e ka vështirësuar edhe më shumë dialogu faktikisht që është mbajt mes të Kosovës dhe Serbisë, ku është arritur marrëveshje që kompanit serbe të fillojnë të bëjnë shpërndarjen dhe inkasimin e fakturave të energjisë elektrike për atë pjesë që është në kundërshtim me parimet dhe gjithsesi ne kem kundërshtuar edhe atë marrëveshje. Me atë sa kem ditë për shkak se nuk është bërë publike e tëra. Si pas ti, KES ka bërë shumës për t'i faturuar borxhet e vjetra, për në pjesën veriore nuk ka pasur asnjëherë çasje dhe rrjedhimisht ato borxhet do të jetë vështirë për t'i inkasuar. Në anën tjetër, zëdhënësi i Kecit, Viktor Buzhala, ka thënë për Tribuna Channel, inkasimi i energjisë shpenzuar në veri të vendit nuk varet nga dëshira apo vullneti i Kecit. Normalizimi i pjesës veriore të vendit është proces i gjatë në mes Kosovës dhe Serbisë dhe këto zhvillime nuk varen nga dëshira apo vullneti i Kecit, por nga veprimet specifike që duhet ndërmerren nga palët tjera. Ndërsa Edmund Ushelli, drejtori i shërbimeve në KE, ka treguar për Tribuna Channel se borxhi total i pjesës veriore është mbi 100 milion euro. Mbi këto vlera të borxheve janë mbi 100 milion euro borxhe të vlerësuara, të cilat parashihet janë të konsumatorëve në veri të vendit deri në pranverë të vitit 2013. Në këtë pjesë të vendit, përkundër faktit se konsumatorët ishin furnizuar me rrymë nga ana e KEKut, asnjëherë nuk ishte lejuar çasja për të lexuar, faturuar apo inkasuar borxhet për energji elektrike. Në shëllë ka shtuar se nga maji 2013-ës, KEKi nuk ka pasur asnjë licencë apo autorizim për çështjet e shpërndarjes, furnizimit apo inkasimit të energjisë elektrike të konsumatorët fundorë.